Mirdita, data 23 prill 2026, jemi në orën e mbasdites, ora tani në këtë moment që po flasim me Petro Prodanin. Mirdita Petra. Mirdita Vladimir. Jemi aftësisht në orën 5 mbasdite. Natyrisht videon e bëjmë të parë jo live, por i kemi të regjistrojmë dhe shumë shpejt do të nxjerrim video live. Para se ta filloj Petra, kanë një problem videot që bëjmë neve, për shkak se YouTube ka aplikuar një restrikcion, një shtëngim, si thua, dhe nuk nxjerr titullin e videos. Domethënë, titullin e videos nuk e di si të del ty për tek Facebook ose këto, po del emri im, faktikisht Vladimir Pasturi, YouTube, por nuk del titulli i videos. Dhe ky natyrisht, domethënë kur e shpërndan, nuk të nxjerr titullin. Dhe është një problem sepse njerëzit e shohin sipër, por nuk dinë çfarë ka video brenda, kupton se titulli është shumë i rëndësishëm për të bërë shikime, për ta ndikur njerëzit. Se njerëzit parë shohin titullin. Është kjo vështirësi dhe ndaj kemi edhe shikime pak tani sepse nuk del titulli, e kupton? Unë mundova me fjalë, po kjo është për shkak të shumë sinjalizimeve, Petra, që bëhen kundër videove tona. Edhe ku domethënë bëhen sinjalizime formale, duke shfrytzuar këtë algoritmin e YouTube-it, sikur neve nuk respektojmë rregullat e di community, me të rregullat e komunitetit. Për shkak që ne përdorim fjalë fyese, përdorim ofendime, jemi të dhunshëm gjatë bisedës, përdorim fjalë banale, shpërndajmë pornografira, flasim për pornografi, flasim për gjëra ku diun këtu, kur neve këtë, domethënë, paktën unë dhe ti, nuk është fare në stilin ton, mund vin zor ta përdor një fjalë vulgare banale, nëse ke vënë re, ne nuk përdorim kur fjalë fyse, themi ai rrugaçi, ai maskaraj, ai pisis. Domethënë nuk e përdor se nuk jam dakord, nuk ma pranon vetja ime këtë, Petra. Bendo tani YouTube i thot këto tani. Sepse jam sinjalizojnë të patronazhista, njerëz që duan që mos që çestojnë fjalën tonë. Kaq ishte kjo sa për të sjellur për njerëzit pse nuk del titull. Petro, vazhdojmë përsëri me të temën delikate të nacionalizmit. Përse i më shoj shumë kësaj fjale, sepse për mua në këto momente pikërisht kjo ideologji, kjo metodologjia nacionaliste është ajo që po bën dëmin më të madh për të fshehur problemet e vërteta, për të gjetur zgjidhje për situatën që kalojmë, dhe është mënyra më e mirë që të futish nacionalizmin në propagandë, që njerëzve t'ja mpish trurin dhe që njerëzit nuk shohin pastaj atë problemin që lidhet direkt me jetën e tyre, direkt me jetën e fëmijëve. Më bëri përshtypje di se janë disa patriot, Petra, në thonjza në Shqipëri, që unë më çudit fakti pasaj që këta kanë guxim të flasin neve, përdojnë fjalë shumë moderuar dhe na sulmojnë. Kurse këta thonë ngriuni, rebelohuni, ngrinim, ku diun domethënë përdorin dhe fjalë të tilla, ndeshen me policinë, çfarë bëjnë aty, dhe është çuditërisht pastaj si prek asnjëri fare. Si shohim këta në listat e këtyre të policisë antiterrorizmit, apo ku diun, kanë një guxim këta dhe këta hiqen përpara njerëzve, ndeshen aty me policinë, që unë këtë gjë që kam shumë antipati, Petra, një aktivitet në shesh kur ti gricesh me policën. Atë e urrej tmerrsisht, kam dhe eksperiencë në Italisë, dhe në përgjithësi shqiptarët e kanë dhe i afrojnë policit për me u tregu që ja unë spys nga policia, kupton? Që ajo aty ti s'ke vajtur për atë, aty ke vajtur për shumë problem publikisht, një hall që të ke për ta zgjidhur. Edhe në Shqipëri është e modus kjo dhe i thon policit, ku e ke numrin ti? Ku e ke numrin policit? Do t'i thojë ai inspektori sipër, ai është varës i shtetit, ti nuk e vajtur aty për të kontrolluar numrat e policëve, kupton? Ty nuk duhet të interesoj fare policia madje. Kur bën një aktivitet në pjatës, ti duhet të interesoj aktiviteti, s'ke pse ta devijosh te policia, kupton? Edhe një prej këtyre personazheve është dhe një Drita Ngoxhaj, të cilin mua ma paraqisin këto njerëzit si njerit guximshëm, ai spyt, ai bravo, i është kundër Amerikës, është kundër kësaj,
nuk e di e ke dëgjuar ti që ka i bishte i mbrapa të lidhur, edhe ka qenë me UÇK-n në ai dhe babai i tij nga Shqipëria kanë qenë në oficer të UÇK-s dhe e quajnë në biografinë e tyre gjën më të arritur ata që kanë mbajtur nga Shqipëria dhe kanë luftuar në njësi paraushtarake, po i quaj paraushtarake UÇK-s, po i bëj emër më të rënd, në një shtet tjetër sovran, siç ishte Jugosllavia. Domethënë ti ke shkelur të drejtën ndërkombëtare, ke mbajtur në një shtet tjetër dhe lufton që ta rrëzosh qeverinë e atij shteti tjetër. E kupton? Këto tani e konsiderojnë këta si trimëri edhe patriotizëm, që unë jam kundër kësaj, natyrisht. Edhe pati i ndeshëm me Fredi Belerin, që të kalojmë tek nacionalizmi, me Fredi Belerin, edhe Fredi Beleri ftuar në një emision, ai tani patriotizmi nuk tregohet duke sulmuar një person ti si Fredi Beleri. Ai një person, nëse ka probleme me drejtësinë, me shtetin e tjerë, është një hall i tij, në një farë mënyrë duhet i zgjidhje, ose po jo të arriti kundërvjesh një person, një individi që ai aktualisht është parlamentar në Europë, i zgjedhur nga Greqia me një shumicë votash, doli pari në listat në listat në Greqi partisë që përfaqësoi. Por një parlamentar evropian, Petro, nuk ka ndonjë gjë këshillit madhëndor që na duket ne parlamenti eurodeputete, nuk kanë fare. Parlamenti Evropian në vetvete nuk ka gjë në dorë, sepse është Këshilli i Evropës ai që vendos. Është Këshilli në kuptimin qeveria e Evropës, që ka ato gjithë ato përfaqësuesit e saj që i quajnë komisare, kujt çaj emra që u vën, siç është Ursula von der Leyen, edhe ata janë të pazgjedhur. Ata janë temëruar prej bankierëve, prej superpotentëve, duke u thënë qeverive, po janë sjellur janë temëruar prej qeverive ata. Domethënë, janë temëruar prej pushtetëve financiar, bankierëve, por natyrisht duke marrë të aprovimin e çdo qeverie të vendit natyrisht. Por jo nëpërmjet parlamenteve, se është tjetër gjë kur janë temëruar. Pra nuk ka në gjëndorë kështë di një eurodeputet, Petra. Nuk është në që ti ta quhet si figurë qendrore që ta sulmosh atë, se po të sulmosh atë ti ke zgjidhur problemet e krizës pastaj që ke. Kjo është ti çash kokën Fredi Beleri, dhe kjo është në modë në Shqipëri, 1-2 dhe Fredi Beleri, një e goditi me vezë, dhe bën ai i vezëve, i heroi vezëve, bën çdo ditë video kundër Fredi Beleri, nuk ka më pet tjetër. Ka një 2 vjetë rresht, ai shkon në ndesh, shkon dhe kërkon lek pas emigrantëve, se unë thot kam një mision, thot. Misioni Fredi Beleri. Ka Fredi Beleri. Dhe ja e eliminove fare Fredi Beleri. Ke zgjidhur ndonjë problem me to? Domethënë merresh me një person. Ky Dritan Goxha akuza shpifje nga më skandaloze t'ia bërin emisionin e kësaj Erlem Hillit, Euronews çfarë është. Dhe asnjë s'ndërhyn këtu, Petro. Ky se i bën ky tani Dritan Goxha? Sepse edhe ky ka një rol të tij aty, se nuk i besoj këta njerëz që rrin për ditë në studio televizive. Që rrin gjithkohë në Cop Channel dhe në News 24 apo edhe në ato televizionet kanadeze, italiane, kujt që janë gjithkohë në televizor. Petra. Janë sepse domethënë dalin aty brenda në televizion është komode të dalish kundër sistemit brenda të rishën studiit e rajt të italiane. Po je brenda studive të rajt edhe po dhe kundër sistemit. Kundër sistemit vetë duhet të jesh jashtë. Në fizik kur thot ti kundër diçka është një forcë e jashtme, nuk është asnjë forcë e brendshme. Do ti jesh kundër parlamentit, kundër qeverisë, kundër sistemit, leri ato dorëzoj ato privilegjet që ke aty, mos shkon televizor dhe fillo forcë të flasim me gjithë. Edhe kjo doza pra e nacionalizmit, duke e fyer atë Fredi Beleri, pastaj është një natyrë që nuk ka këtë komunikimin arrogant siç e kanë këta, e kupton, është shumë natyrë e qetë, edhe natyrë e tia nuk është një natyrë, nuk ka natyrë gazetareske që tjetë një llafazan që mund të ndeshet lehtësisht me gazetare, kujtune me njerëz që provokojnë. Nuk ka natyrë e tia, faktikisht. Por për Fredi Beleri s'ka asnjë provë ti. Janë vetëm shpifje, jo ka bërë masakrën e Peshkëpis, jo ai mavi i Greqisë, që dhe këto
Dhe këto mavi unë s'paraj besoja vetën shumë. Sepse tani ti organizon një strukturë të armatosur nga Greqia për Shqipëri e tjera. Por janë pralla, ata mund të ketë në individ dhe kështu, por nuk ka, sepse këto mënyra, për shembull Agimi Art që ka qenë në Greqi, që këta kanë demonizuar, çfarë s'ka thënë për Agimin Art dhe ka bërë sipas këtë. Agimi Art ka pat njerëz të shkëlqyer atë. Ta i quajtën terrorist pastaj. Dhe unë kam njohur dikë prej tyre, sepse vini edhe në Itali dhe komunikonin me këto, por kjo punë e ekstremeve, ekstremi djathtë, ekstremi majt që duan t'i demonizojnë sepse duan që mos marrin pjesë në parlament, faktikisht. Por duke i njohur nga afër ata janë njerëz apo ata. Nuk është se kanë gjithë të dallim aq të madh sa që bëj këta, do të bëjnë gazetat e ngjirin fotografitë aty dhe juajnë. Ngjirin një foto në gazetë dhe kush di çfarë është. Jo, do sepse zgjata shumë po. Ky nacionalizëm në rritje që është bërë si një lloj cavallo di battaglia thotë italisht, do të thonë ti që të kesh mundësi të flasësh me shqiptarët sot, duhet patjetër të përdorësh dozën e nacionalizmit. Ndryshe nuk je i përjashtuar. Ato lloj politike që do të bësh, po do ta futish se s'bën atë madje nacionalizëm anti-greqizmit sidomos. Kjo kundër Greqisë, kjo është e tmerrshme vetë. Nuk ka grekush i poshtë. Po se grekush i poshtë është maskara, ti nuk ke pëlqim tek shqiptarët. E kupton, është e tmerrshme kjo. Edhe gjë që nuk ka qenë më përpara, po ta krahasojmë momentin që kërkonim të rrëzojë komunizmin vitin 90, ne Greqinë e shifnim atëherë si shpresë. Kur vinte, më kujtohet atëherë bënte vizitë një ministër grek në Tiranë, thoshim shqyr që po vinë që të ndryshojë diçka, të kërkonin lirinë e tjera, për kërkoj lirinë përmjet Greqisë, dhe përmjet Jugosllavisë ka tjetër. Po sidomos me Greqinë, më kujtohet mua kishte një propagandë midis shqiptarëve, vetë me njëri tjetrin, e kupton, për kjo pasaparole, shpëndashin fjalët, për simpati shumë të madhe ndaj Greqisë. Një simpati shumë. Para viteve 2000, fritej për vujtjet e shqiptarëve, sepse shkonin klandestinë, ishin dyllje emigrantësh, ishte normal ai administrimi i emigrantëve u bë keq, natyrisht, edhe nga Greqia, nga Italia, kudo me kallë. Fundit ishte i mas, po dilte. Edhe ka eksperienca negative, nuk diskutohet, së sjelljes jo të mirë ndaj emigrantëve. Si atje kudo, gjithandaj emigrantët kudo psojnë, janë viktima të racizmit, të represioneve, kudo ku janë. Por edhe megjithatë para vitet deri në vitet 2000, përsëri nuk është se i vije theks që greku është i poshtë dhe greku kështu atje tjera. Po e që greku nuk bën dokumenta, kujtun të na trajtojnë keq ushtarët në kufi, do të thoshin se gjë. Kurse mbas viteve 2000, kur u hap Shqipëria, u hap dhe deportuan jo fondacionet huaja, dhe filloi kjo periudhë e bumit ekonomik në Shqipëri, mbas 1997-s. Aty shpërtheu nacionalizmi i vërtet si ideologji. Shpërtheu në një mënyrë të tmerrshme. Unë kam takuar këtu në Itali rastisht konsuj Petra, që janë konsuj nderi ata që janë italianë, ose arbresh, po arbresh italianë, të cilët kur i takon ti ju bjet fikt, sepse ju digjet shpirti për Shqipërinë. Unë thonë, ku ka shqiptar ati shkoj, thotë, sepse unë dua shumë Shqipërinë, që dash këti Shqipërinë, nga Napoli, nga Sicilia, ti këndet këtej, nga të njën gjithë kjo dashurit, gjanë. Dhe se pas kemi neve që kemi jetuar, kemi sakrifikuar aty, kemi gjithë dhe kujtimet e jetës tonë, gjysë mësjetë që kemi Shqipëri. Dhe më kujtohet, kur u bajo festa e famshme që e bëri Sali Berisha 28 nëntorit, ka qenë 100 vjetori në 2012, dhe ajo torta e madhe që u vua aty tek Pallati i Kulturës, që shkuan njerëzit dhe bën atë eksperimentin social aty se si do hanin tort njerëzit që i hipnin sipër, e bën qëllimisht atë Petra. Për me, domethënë, ja u bën 100 vjetori, por dhe i diskredituan, se si bëj gjërat. Dhe ky tani
takojnë këto konsul këtu, në një prej konsulve këtu në Itali. Edhe ky ishte përfaqësuesi një prej multinacionaleve, do të shkonin bëjnë tregti e përfitonin para, nuk diskutova. Edhe flise për patriotizmin, po bëhet shumë mirë thoshte në Shqipëri që po nxitet nacionalizmi shqiptar. Domethënë, arrita këtu për të treguar që ky nacionalizëm shqiptar nuk ka lindur nga brenda, Petra. Është i financuar nga jashtë, veçanërisht kundër Greqisë më shumë, pastaj kundër Serbisë, por dhe që kundër Turqisë, sepse një nacionalizmi jonë nuk është patriotizm, është gjithmonë një urrëtie, me fjalë nxitet urrëtia dhe e quajmë neve, e quajmë patriotizëm kur ti urren grekun, urren serbin, urren turkun, quhet patriot, jo kur do shqiptarin, ëh. Ajo nuk e thon shumë dua shqiptarin, po ti dashke grekun, do të thotë duan që ti të duash, e kupton? Ky nacionalizmi shqiptar është i çuditshëm, se ky do që ti të urresh patjetër. Të urresh grekun, të urresh serbin, të urresh turkun, po marrin këta tre. Po, edhe të duash amerikanin natyrisht, të duash anglezin, të duash gjermanët, ato ata gjerman binin, kam prur ato trenat, vagonat me plerat ndotëse më të këqija në vitet 90 në Shqipëri, Petra. Ja shkapur një vagon treni i madh me mbetje elektrike, baterish helmuse, dhe ishte shkruar aty ndihma të popullit gjerman. Si ndihma helmin që të bien aty. Mbarova, Petra. E zgjata shumë, por na fol tani, na e vazhdo temën e nacionalizmit në këtë kuptim, domethënë, ka lindur vërtet si gjë natyrshme e njerëzve shqiptarëve, apo u pompua nga jashtë dhe shqiptarët kanë rënë tani në këtë graft, me fjalë, dhe ngelen si ai miu që rrotullohet aty tek ajo centrifuga. Po, Vladimir, ju përmendet shumë fakte dhe historira në hyrjen tuaj. Unë dua të bëj shkurtimisht dy ndërhyrje këtu. Mavi është më fakti ishte një lëvizje që ishte krijuar gjatë luftës së dytë botërore. Ishte një lëvizje antifashiste, anti-gjermane, u krijua me pushtimin e Greqisë nga forcat e ushtrisë gjermane. Dhe ka ushtruar aktivitet kryesisht në zonat e Pirit, dhe një nga përpjekjet e kësaj organizate ishte bashkimi i disa zonave të Shqipërisë jugore me Greqinë. Pra, Mavi ka qenë një organizatë që ka patur një tendencë për ndryshimin e kufive. Kuptohet që kufit e Shqipërisë ishin vendosur përfundimisht, domethënë një herë për gjithmonë në vitin 1913, dhe për këtë ne duhet të bëjmë një emision. Gjithë të tjerat pastaj kanë qenë lojra ose presione që ka bërë pala greke kundër Shqipërisë, apo Shqipëria kundër Greqisë. Për këtë duhet të bëjmë një ose dy emisione për ta sqaruar këtë punë. Për sa i përket nacionalizmit fiktiv ballkanik, pjesë e cilit është dhe patriotizmi, nacionalizmi i gënjeshtër shqiptar. Janë fenomene ballkanike. Këtu në Greqi ky fenomen ka qenë rreth 20-30 vjet kaluara, sot në kohën siç ne flasim është vënë në komplet në kontroll dhe ka shumë më pak aktivitete të tilla. Nuk diskutohet që në televizionet cilësore as që preken këto tema, me fjalë, as në televizionin radion shtetërore, as në televizionet private të standardit të lartë. Mund t'i shikosh në median sociale, në Facebook, në YouTube, ka këtu në Greqi ignorantë si kudo në përbot, me fjalë, po këta janë persona të skaluara, zera të shuara, me fjalë, këtu në Greqi. Ka her pas here, po janë shumë në minorancë, janë në pakicë. Tani, ku qëndron problemi i nacionalizmit shqiptar? Nacionalizmi shqiptar dhe prototipave të ashtu quajtur patriotët janë qepur televizioneve dhe media sociale, e cila është thjesht zhurmë, është një teneqe bosh që bën zhurmë, vazhdimisht. Nëse ata persona kanë vendosur të marrin, si thua, hak në kundër Greqisë, në thonjza, me fjalë, ju takon që të ngrejnë në nivelin e tyre profesional, ju takon që të bëhen lojtarë në fushën evropiane, në fushën e të drejtave të njerëzit, në fushën e të drejtave ndërshtetërore, ndërkufitare, dhe ta luftojnë ose ta paraqitin problemin e tyre, pakëndsinë e tyre në institucione
që mund t'i zgjidhin këto punë. Kjo punë nuk zgjidhen në televizionet shqiptare. Tani, përse ndodh kjo? Ka shumë arsye. Arsyeja thelbësore është që politika dhe inteligjenca shqiptare ka mbetur shumë mbrapa dhe kanë mbetur në fillimet e viteve 1900. Tani, për ta bërë këtë të qartë, unë dua të paraqit një hartë këtu. Vladimir, e shikoni hartën? Po, u hap. Po. Tani, unë këtu kam hartën e Evropës, hartën politike të Evropës dhe po marr rastin e Gjermanisë. Kudo që kufiri gjerman ndahet me një shtet tjetër, ne kemi minoritete gjuhësore dhe kulturore. Po trash po i quaj etnike. Pra, në kufirin me Danimarkën. Në Danimarkë ka një prezencë shumë të madhe të gjermanisht folësve, po kështu në Hollandë, po kështu në Belgjikë, Luksemburgu, që është një shtet i vogël i pavarur, gjuhë zyrtare ka gjermanishten. Në Francë ne kemi Alzacën dhe Lorrainën, që janë zona me kulturë dhe traditë të lashtë, të vjetër me fjalë gjermane. Gjuha zyrtare në Zvicër është gjermanishtja, një nga gjuhët. Austria kuptohet që gjuhën e saj zyrtare nacionale ka gjermanishten. Në Republikën e Çekisë ka një minoritet të konsiderueshëm gjerman, gjithashtu në Poloni. Pra, çfarë dua të them me këtë? Që në të gjithë Evropën shtetet kanë minoritete në shtetet me të cilat përkufizohen. Në rastin e Shqipërisë ka disa të paditur, disa keqdashët dhe disa ignorantë që shprehin një version sikur vetëm Shqipëria është një shtet rreth të cilës ka shqiptar. Që thonë që kufizohet me vetveten, thonë. Kufizohet me vetveten. Këtë gjë mund ta thotë Gjermania. Këtë gjë mund ta thonë shumë shtete të tjera. Po dhe Italia ka italian në Lugano, Zvicrës. Bullgaria mund ta thotë shumë mirë. Ungaria mund ta thotë shumë mirë, se në Ungari, për shembull, Vojvodina është ungarisë folte. Në Kroaci ka një minoritet ungarisë folës, Slovakia po ashtu, Ukraina ka një minoritet të konsiderueshëm ungarisë. Pra, kjo është Evropa dhe kështu ka qenë Evropa historikisht. Dhe dua të kaloj në një artë që e bën si të thuash këndvështrimin tim më të qartë. Dua të shkojmë mbrapa në kohë. Këtu jemi në një artë interesante që tregon historinë kulturore të Ballkanit në vitet 1900. Pra, pa u krijuar Shqipëria, pa u përcaktuar më saktë kufit përfundimtar, siç i njohim ne sot, në Evropë. Dhe po e zmadhoj për ta bërë të qartë çfarë tregon kjo artë. Pra, në këtë artë ne kemi me të gjelbër zonat në të cilat populatat jetojnë në një formë patriarkale. Pra, buri, babai, familja kontrollohet nga një person mashkull më i vjetër. Pra, kjo nuk është një fenomen shqiptar. Shqipëria futet në këtë zonë dhe një pjesë e madhe e Jugosllavisë, deri në Bullgari dhe në Rumani kemi fenomene të tilla. Me të verdhë tregohet populatat
që kishin një lloj civilizimi të vjetër bazuar në kulturën bizantine. Po. Pra, edhe zonat nga ku unë kam bindur, me një fjalë, zonat e Korçës, në fakt familja time, babaj tim nuk ka lindur në Korçë, unë kam lindur në Korçë, I shikoj më me të verdhë që kanë një traditë ndryshe nga ajo me të gjelbër dhe në gjithë këto zona ne kemi ndikime, për shembull kemi ndikimin turko-oriental, atje ku është me vijë të kuqe, për shembull në këto zonat këtu, në zonat këtu ka ndikim turko-oriental. Në zonat e tjera ku kemi, si të thuash, një rjet me të kuqe, për shembull unë po tregoj zonat në Pelopones, këtu, në zonat në jugun e Shqipërisë, kemi një ndikim italian dhe mezetar. Në zonat ku unë kam shigjetën që janë afër jugut të Shqipërisë, janë influenca të kulturës mesdhetare dhe vetëm në veri të, si të themi, të ish Jugosllavisë, ne kemi ndikim evropian. Pra, I gjithë Ballkani jugor dhe lindor është, si të thuash, I ndarë në dy ndikime kryesore, në atë të ndikuar nga kultura bizantine, kryesisht ortodoksia, kemi dhe zona të tjera, të cilat janë pak a shumë në të njëjtën shtrirje, që kanë një ndikim, si të thuash, të vjetër, bazuar në traditat fisnore që kanë ekzistuar në Ballkan. Pra, para se të ndaheshin kufit, asnjëherë nuk u mor parasysh mendimi I njerëzve se si do të ndaheshin këto kufi. Kufit u vendosën siç deshin në fuqitë e mëdha, bazuar në interesat e tyre ekonomike, strategjike, ushtarake. Dhe pak a shumë kemi këto ndarje siç është Ballkani sot, me një fjalë, me përjashtimin dhe gabimin e madh të shkatrimit të Jugosllavisë, që unë për mendimin tim e konsideroj një nga gabimet fatale gjeopolitike, strategjike që kryesisht Gjermania ndërmori në Evropën jug lindore. Dhe shtetet, shoqëritë e avancuara I përdorin minoritetet për avancimin e objektivave tyre. Pra, rasti I Kosovës për Shqipërinë ishte një rast shumë I mirë për të bërë të qartë ose për të shpërngulur ose për të bashkëpunuar me Jugosllavinë nëpërmjet minoriteteve apo dhe shumicës së popullatës që ekzistonte dhe jetonte dhe punonte në Jugosllavi. Por ishin pikërisht ata që sot kresin me të madhe për bashkimin evropian, për shkrirjen e kufive, për krijimin e një konfederate evropiane, të cilët organizuan shkatrimin e Jugosllavisë. Njësoj siç po të shkatrojnë dhe deri në një farë niveli kanë arritur, janë afër përfundimit shkatrimit të Ukrainës, me një fjalë. Kishim ndarjen e Çekoslovakisë. Pra, janë ata persona që ju I përmendet nëpërmjet organizatave jo qeveritare, njerëz me kapital të fuqishëm ekonomik, që atje ku duan krijojnë shtete multietnike, atje ku nuk ju intereson, përpiqen të krijojnë shtete me një etnicitet të veçantë që do të vihet në kundërshtim ose do përballet me fqinjin, me atë që ka bashkëjetuar për 1000 vjet, 2000 vjet. Kështu që këto janë veprime politike dhe unë shpesh edhe shoh që
niveli intelektual I atyre që dalin në televizione shqiptare është aq I ulët sa asnjëherë nuk më ka dhënë veshi ose nuk kam dëgjuar ndonjë diskutim serioz se si u ndan kufijtë e Ballkanit, se si u vendos si të thuash një politika fatgjate bazuar në një traktat të vitit 1923, traktati I Lozanës, që vendosi jo vetëm fatin e Shqipërisë, por fatin e ish fuqive të mëdha si Perandorisë Otomane, dhe jo vetëm të Ballkanit, por dhe të zonave ku sot ndodhet Irani, Iraku, Turqia, Armenia, Azerbajxhani. Bëhet fjalë për një marrëveshje shumë të rëndësishme, është e vetmja marrëveshje që vazhdon të ekzistojë pas luftës së dytë botërore. Dhe shqiptarët merren me gjëra të vogla, me gjëra që janë më shumë tendencioze se sa të vërteta. Dhe me që ra fjala për Serbinë, me që ra fjala me atë që ju e përmendët shumë mirë me shqiptari që mbeten gjithmonë shqiptar pavarësisht se ku shkojnë, se gjaku I shqiptarit është gjaku më burror dhe më autokton e të tjera. Thjesht për të bërë një paralelizëm, unë dua të sjell një art tjetër këtu shumë për 2 minuta me fjalë, dua të sjell një Këtu kam një art, e shikoni Vladimir? Po. Këtu kam një art që tregon serbët e vendosur në Gjermani. Pas marrjes në kontroll të gadishullit ballkanik nga otomanët, shumë serbë u larguan. Dhe u vendosën në disa zona të Evropës, ku dhe më përpara kishte patur popullata slab. Por këtu kemi një art që tregon serbët e vendosur, si të themi, në Gjermani, duke filluar që nga Dresdeni, pra Dresdeni është këtu, Dresdeni që u shkatrua nga aleatët gjatë luftës së dytë botërore, dhe deri në Frankfurt. Pra, kjo zonë këtu ka qenë një kohë e populluar me një popullat me origjinë serbe. Dhe kjo është një art gjermane. Kjo nuk është arta ime, nuk është e kam bërë unë. Është një art e shërbimeve gjermane. Dhe tregon me vijë blu të trashme në fjalë, janë ata që janë gjermanizuar midis viteve 1500-1700, ata që janë me kuti, në të vogël me fjalë, janë ata të gjermanizuar në vitet 1700-1800 dhe kemi ata që kishin mbetur të pa gjermanizuar në këtë zonë, në zonat që janë me vijë të pjerë. Pra, siç ndodhi me serbët që u larguan nga vendi i tyre, u vendosën në Gjermani dhe pas 200, 300, 400 apo 500 vjet ekzistencë, u gjermanizuan dhe u kthyen në gjerman. E gjatë luftës së dytë botërore shumë nga ata se krahasonin Serbinë me si vendin e tyre, si adeon e tyre, morën armë dhe shkuan dhe luftuan me ushtritë naziste dhe vranë serbë, vranë ballkanas, vranë. Pra, kjo ideja e këtyre i gjakut të pastër dhe thirrjes së gjakut të pastër në fjalë është një idiotizëm që nuk kam vlerë. Njerëzit bëhen pjesë e shoqërive atje ku jetojnë, ku fati ecë, ata asimilohen, ata integrohen në shoqëritë e reja, shpeshherë ata bëhen promotorë të ideologjive ekstreme. Kemi rastin e Hitlerit, ai ishte austriak, nuk ishte të bënte fare me Gjermaninë, po si austriak, ai i bindur për disa teori, disa
pikpamje ekstreme, vuri botën, domethënë vuri Evropën në zjarr. Pra, këto me gjak të pastër, me patriotizëm, unë bëhem nervoz shpeshherë kur i dëgjoj dhe shpeshherë ju largohem këtyre, e mbyll, domethënë televizorin apo, sepse janë thirrje të një kohe të dështuar, të një politike që nuk të çon asgjë kundi me fjalë. Dhe ju i ndiqni më mirë se mua këto çështje, sepse unë të them të drejtën, bëhem nervoz kur i dëgjoj dhe më mbet dëshira për të vazhduar më tej dëgjimin. Dhe them se midis Shqipërisë dhe Greqisë ka patur momente të tensionuara, vazhdon të ketë momente të tensionuara. Unë nuk e kuptoj arsyeën përse. Besoj se ne duhet të bëjmë disa biseda për të sqaruar njerëzit, për ata që duan të sqarojnë, për ata që duan të dëgjojnë një këndvështrim tjetër. Do të jetë, mendoj, një dritare informacioni që shpeshherë ose më së shumti me fjalë mungon në median shqiptare, në televizionet shqiptare. Mendoj që të organizojmë disa biseda mbi marrëdhëniet greko-shqiptare, duke filluar që nga koha kur shkrimi ose janë të dokumentuara, janë të shkruara dhe të dokumentuara. Do desha të bënim një bisedë të tillë, një ose dy biseda të tilla. Petro, ti thaj një gjë shumë të rëndësishme, për sa i përket kufive territoriale të shteteve të përcaktuara nga fuqitë e mëdha Anglia, Franca, Gjermania dhe Rusia, pas shpërbërjes së perandorisë otomane. Kryesisht, po dhe të themi dhe perandorit e tjera, pas rrjedhjes perandorive. Dhe këto kufi, paktën për pjesën e Ballkanit, ne nuk kemi parë që të ketë ndryshime të kufive. Dhe me sa duket është e pamundur që të bëjnë ndryshime të kufive. Sepse dhe Jugoslavia nuk bëri ndryshime kufish, Jugoslavinë thjesht e shkatëruan. Domethënë, planifikuar një shkatërim të shtetit federativ të Jugosllavisë, i cili ishte i pikë shumë e fortë jo në Europë, por në përgjithësi edhe në botë, domethënë filloi të konkurrojë tregun ndërkombëtar, nëse Jugoslavia do ta kishte ruajtur, të korrigjuar ato disa gabime, por mos ishte rrëzuar, do ishte një pikë shumë e rëndësishme sot. Dhe ndofta neve më shumë se sa do iknim në Berlin, do shkonim shumë në Beograd apo në Zagreb, e kujtun do kishim Jugosllavinë tonë më shumë se sa Europën. Dhe ndofta qëllimi kryesor ka qenë shkatërimi i socializmit dashurisht jugosllav në radhë parë. Dhe megjithëse u shkatërua Jugosllavia, nuk pati ndryshime të kufive në kuptimin për shembull që Vojvodinën ta merrte për shembull Hungaria. Nuk ndodhi kjo gjë, thjesht ato që ishin republika u bën shtete, u toptua, dhe Kosova u bë një mini shtet, i panjohur akoma natyrisht, por nuk është u zgjerua kufiri i Shqipërisë të merrte edhe Kosovën brenda. Ndërsa në Greqi tani është një problem që nuk ekziston në vërtet, domethënë që të thuash që grekët do organizonin ndryshimin e kufive në jugun e Greqisë për të marrë pjesën e jugut për ta futur brenda, domethënë për të ndryshuar kufit, pra për të punuar integritetin territorial të Shqipërisë caktuar 1913. Pra me sa duket 1913 kur u vendosën këto, tha, to janë kufit dhe nuk do ndryshohen. Dhe çfarëdo që të ndodhi me kufit nuk i ndryshojnë. Dhe mirë, nuk mund ta quajsh negative. Tani pyetja është kjo, Petra, si është e mundur tani përderisa ndryshime kufish nuk ka. As janë bërë, as do bëhen, paktën për periudhën që jetojmë, as mund të imagjinohen që të ketë ndryshime. Dhe nuk kemi parë një organizim të shtetit grek, qeverisë greke, sepse ata janë distancuar, pasi kur ka ndodhur kështu episode të veçanta, ka thënë ne qeveria greke nuk hyn në këtë gjë. Domethënë, pse ky alarm që nuk ekziston vërtet ndaj Greqisë, se Greqia kërkon të marrë jugun e Shqipërisë, që ta bëj Greqi, ta futi brenda vetes, kur realisht nuk ndodh.
për interesat e kujt është ndërtuar kjo, Petro? Sepse nuk besoj se është bërë për interesat e shqiptarëve, se unë kam qenë në Bularat në ditën e festës Greqisë, dhe më kam futur familjet greke, më kam futur brenda në shtëpi mua aty, sepse na njihnin përmjet videove që kemi bërë në mbrojtje të Kacifasit, edhe ato kur më futën më në shtëpi, domethënë ato kishin frikë, Petro, grekët, minoritet grek, kishin shumë frikë në Bularat për shqiptarët. Që ne themi jo jemi tolerant, jemi kështu, ata ishin të frikësuar, Petro, shumë të frikësuar, një trysni të tmerrshme, dhe mundonin të flisin shqip, dhe pse shumica e tyre s'di shqip aty. Përpiqeshin të thoshin jo ne domethënë jemi shqiptar, jemi kështu, domethënë duke di domethënë ndjenin një lloj terrori vërtet. Është ushtuar terror, Petro, i vërtet ndaj grekëve etnik apo kulturor, si i quajmë, se ata janë shtetat shqiptarë në fundit. Ata janë shqiptarë, Petro, sepse janë në territorin shqiptar. Janë shqiptarë që nga ana kulturore dhe lingvistike pastaj kanë karakteristikë tjetër. Edhe gjithë kjo trysni, Petro, e ushtruar që unë mendoj, që ose do japim një përgjigje kësaj, unë them kjo është vazhdimi, Petro, i luftës italo-greke. Unë këtu e shoh për vete. Italia duke bërë Shqipërinë për vete, donte të merrte Vlorën e tjera, ato synimet e Italisë që kanë lindur me Jeronim Deradën, siç e thot Virgilio Avato. Kanë lindur me këtë pseudo-shqiptari, Jeronim Derada, që s'është as pak shqiptar, por që ai ka qenë familje pasur, feudale në atë kohë përpara e tjera, dhe ka menduar që meqense ra perandoria otomane, Shqipërinë ta bënte çiflikun e vet. Ta bënte pronën e tij, shqiptarët e iknin në Amerikë, iknin ku donin. Por nuk e arriti dot, aty bashkë me Francesco Crispin, dhe ai të njëjtin kanë patur thjesht qëllime koloniale ndaj Shqipërisë, jo qëllime vërtet patriotike siç ne nxjerrin ta. Shkruanin poezie që për të shkruar kolonializmit tyre. Pra u them ky kolonializmi italian, Petro, them ky shifet mbrapa. Se po të vësh rreti, kur shohim pasën në konkret shohim domethënë ajo marrëdhënie tregtare, kush i ka marrë Bregdetin, kush i ka marrë aty ke italianët, Petro, ke shumë më tepër italianë se sa ke grekët. Dhe janë pikërisht ndonjëherë gazetar italian e tjera që shkojnë dhe provokojnë në Greqi, Petro. Shkojnë hyna në gazomën e çamërisë, marrin në çam në shqiptarë e tjera dhe fillojnë. Ja këta që e nxisin të vërtet. Unë them, vazhdon ajo lufta e dikurshme ndër imperialiste, ku shqiptarët përdoren pasaj, dhe ju thuat që greku do ndryshoj kufit për t'i dhënë një gjumë dhe për që këta tani anti-grekët, që janë këta në të vërtet që përfitojnë, që janë tuaj gjithmonë, dhe të përdorin shqiptarin si që kanë përdorur në luftën italo-greke. E kanë përdorur mish për top shqiptarin atëherë dhe vazhdojnë të përdorin prapë sot. Unë këtu e shoh shpjegimin, Petro. E shoh më shumë të italianët. Te këta me një fjalë që formalisht unë jam shtetat italian tani, e kupton? Por shtetat italian, por nuk mbroj politikën koloniale italiane. Edhe tu them unë ka bazën ajo, sepse më kujtohet një nga këto inxhinierë për kur ishte fjala për punën e detit të Greqisë, diskuton të thoshte po këtu ka drejt dhe Italia, thoshte. E kupton, Italia është shumë larg, ai thoshte këtu në këtë pikë ka drejt dhe Italia, por ky ishte i futur për italianëve, vërtet. Se këtu janë luftra tregtare pastaj, Petro, lufta të multinacionaleve, këtyre shoqërive shumë komshe që duan të dominojnë detin, po themi, apo ngushticat ku kalojnë, ku janë lundrimet detare, apo pika strategjike, ti dominojnë me qëllim që t'i përdorin në interesin e tyre dhe me kosto sa më të ulët, të paguajnë sa më pak taksa. Atëherë atyre ju leverdis, më mirë t'ja japin shqiptarët ku nuk paguajnë taksa fare, se sa t'ja japin greku kur qeveria greke motivoj kushte për punë taksa, se është dhe ky problemi kryesor. Një huaj bëhet vesh flamurin shqiptar, bëhet patriot në Shqipërinë, që ti ta pranosh që ai të ngrejë ato bizneset e tij dhe mos paguaj taksa fare. Është kollaj ky lloj patriotizmi, që të vjedhim, të shpëtojmë nga taksat dhe të vjedhim shqiptarëve, dhe nga inframurin dhe themi poshtë greku, poshtë sepi.
Edhe po të vëshre janë 3 tipat kryesorë në Shqipëri, që i ke 3 tipa të shqiptarisë, që këta janë në antigreqizmin dhe në antiserbizmin, të dy bashkë. Të dy ish njëri që i fesë. Marin Mema, që në emrat, është ky Arbër, biku emrin greqin. Arbër, i kam mbledhur Edi Rama në kohën e tërmetit, dhe Elvis Naçi ky i fesë. Ky Elvis Naçi madje mblidhte të kërkonte para në gjithë Europën nga shqiptarët dhe s'dihet se kush e jepte pastaj, se të ndej 10 milionë euro, më duket një shifër shumë e madhe, dhe vështirë se t'i jep emigranti zakonshëm, ose du të hyjë me këtë. Po me shqiptarinë edhe kur i tha njëri, tha një serb që i bëj një ofertë. Jo, tha, nuk pranojnë ofertë nga serbët, tha. Edhe ky njeriu i Zotit, ky domethënë para Zotit njerëzit duhet të jenë gjithë barabartë. Ky është klerik. Jo, tha, se shqiptaria, domethënë sipas tyre, Zoti ka thënë që shqiptaria është feja e parë. Feja mbi fet shqiptaria. E kupton, ky është i religjionit musliman. Edhe Marin Mema dhe kanë mbledhur me miliona euro këta Petra, ka tani shqiptaria, nacionalistët, antigrekët, të cilët në momente pasaj fatkeqësisht natyrore bëhen bamirësat dhe i kërkojnë popull, i kërkojnë para njerëzve dhe i mbledhin këto para, pjesë më të madhe e përdorin për veten e tyre sigurisht, asnjë kontroll fiskal nuk kanë, të transparencës, asnjë gjë, veprojnë, nuk i thot njëri as kush asnjë. Dhe këta janë shtyllat vërtet të kësaj propagandës nacionaliste. Që të kuptojmë ku e kanë burimin, sepse këta tani janë me para. Arrin deri 10 milionë euro në një emision me televizionet me gjitha ku bëjnë propagandën e kundër kacifasit në mënyrën absolute. Ai u vra këta, u vra një kriminal, një terrorist, e tjera, ata e vra ushtria. Nëse mos hynte ka. Dhe këto tani, Pedro, ka një pushtet financiar të fortë. Ky pushtet financiar, Pedro, nuk është i garantuar nga brenda Shqipërisë, është i garantuar nga jashtë Shqipërisë. Pra këta shtyrë, këta protagonistë kryesorë nacionalizmit shqiptar, vërtet ushqimin e marrin nga jashtë. Pra ky nacionalizëm që është nxitur mbas viteve 2000 është i shoqëruar me bumin, ta shkëlqyturin, bumin ekonomik të Shqipërisë, të gratatçelave, të autostradave, të shkatërimit të bujqësisë shqiptare, të shkatërimit të presionit mbi shqiptarët vendas, pra është një nacionalizëm kundër interesave të shqiptarëve, një nacionalizëm antipatriotik. Të çuditshme, antipatriotik. Një nacionalizëm që çuditërisht shqiptarët e duan këtë nacionalizmin, pra ajo e shtuquetur sindrome e Stockholmit. Ai që e shtyp, po e shtype, ai shqiptar, domethënë njerëzit, populli zakonshëm të do. Po që se ti bjaliron atë zinxhirët, aty fillon me turrën, se fillon merr frymë. Dhe aty ishte mësuar me zinxhir ai. E kupton? Vazhdo, Pedro, vazhdo. Duke e rrumbullakosur me një fjalë, plotësisht dakord, kryesisht është ndikimi italian që krijon këto probleme. Ata italianët dhe grekët kanë luftuar për të marrë në kontroll pjesë të Adriatikut dhe të Jonit për një kohë shumë të gjatë. Por duhet të dim një gjë që në vitin 1919, në konferencën e paqes në Paris, që po bëj për të përmbyllur me një fjalë rezultatet e luftës parabotërore, Italia u bë pronare zyrtare e Shqipërisë. Pra gjithë ato që thuhet jo presidenti amerikan Wilson krijoi Shqipërinë, e shpëtoi Shqipërinë, janë të gjitha aludime pa ose hipoteza të pa vërteta me fjalë. Ata që duan të kuptojnë mund të lexojnë kapitullin e kësaj marrëveshje. Unë e kam shifruar, është një faqe time individuale. Në një pikë aty thuhet që Italia është vendi i cili mund të marrë, mund ta zhvillojë, mund ta çojë Shqipërinë në një nivel më të lartë ekonomik e politik. Dhe kjo gjë ndodhi pasi Italia u mor Bregdeti Dalmat, ju morën disa zona të tjera, dhe Italia u përpoq vazhdimisht gjë në fund të luftës së dytë botërore,
dhe pak më vonë të mbante nën kontroll ishujt e Egeut, që quhen 12 ishujt e Egeut, kryeqendra në Rodos. Mirë po, italianët duke parë që nuk mund të përballeshin dot me ndikimin e fuqishëm amerikano-angles në atë zonë të Mesdheut, u vendosën të tërhiqeshin gradualisht dhe ato 12 ishuj t'ja linin Greqisë. Por në asnjë moment Italia nuk ka hequr dorë nga përdorimi i shqiptarëve si një mashë për të luftuar për të kundërvënë Greqisë dhe shqiptarët në fakt, të cilët historikisht kanë jetuar në kontakt fizik me grekët, me slavët, qofshin këta kroatë, qofshin serbë, qofshin bullgarë, kanë qenë në kontakt mira veçar midis tyre, gjithmonë e kanë kërkuar shpëtimin në fuqi larg Ballkanit. Mua më kujtohet një fragment i Edith Durham në një nga librat e saj, kur shkruante se ajo i gënjente personat kur shkonte në veri të Shqipërisë, në librin Shqipëria e epërme, Shqipëria e sipërme, gënjente, ju theshte që unë jam vajza e mbretit George të Anglisë. Dhe njerëzit theshin, po pse nuk vjen baba jot të na pushtojë, të na shpëtojë, të na bëjë të mirë siç është Anglia. Pra, shqiptarët gjithmonë e kanë kërkuar shpëtimin e tyre në fuqi jashtë shoqërisë së tyre, jashtë territorit të tyre. Dhe ky ishte fataliteti i tyre. Dhe siç ju e thatë shumë mirë, në kanalet televizive të gjithë rresin tradhtar. Pra duket sikur Shqipëria prodhon vetëm tradhtar dhe asnjë person që ja do të mirën vendit. Dhe kjo është bërë një psikozë që ju e thatë shumë mirë, mbase është një paralelizëm me simptomën e Stockholmit. Pra, fillim, barim, mëngjes, drek, darkë, në Shqipëri luftohet kundër tradhtarëve. Shumë nga ata janë fiktivë, nuk kanë as fytyrë, as pamje, as ideologji, po gjithmonë thuhet ata tradhtarët e morën qafë Shqipërinë. Dhe po të shikosh kush i thotë këto, ose kush i ngre këto teorira, janë njerëz pa vlera fare. Niveli tyre intelektual dhe shumë për të dëshiruar, këndvështrimi tyre historik, politik, ekonomik, kushtarak, është akoma më i ulët. Pra, kjo punë i mbetet inteligjencë shqiptare, klasës politike progresive dhe kapitalit progresiv shqiptar të ndryshojë, të ushtrojë presion mbi këta lloj njerëzish, mbi këtë lloj lëvizje. Mbase mund të ketë ndonjë lloj përmirësimi, por nëse vazhdohet kështu me këtë lloj nacionaliteti bosh dhe me nacionaliteti problem krijues, unë nuk shikoj ndonjë shenjë progresive. Për shembull, bëhet fjalë për ligjin e luftës Shqipëri-Greqi. Në fakt, ai nuk ishte një ligj lufte, ishte një proces verbal, një dekret mbretëror, i cili mbreti i Greqisë e lëshoi në atë moment për të ngritur ushtrinë, ekonominë, popullin grek për të përballuar sulmin italian. Ishte Italia ajo që i shpalli luftë Greqisë dhe jo Anasietos. Kështu që ai ishte një dekret mbretëror. Tani, përse kërkohet rivlerësimi i një dekreti mbretëror kur mbretëria në Greqi është zhdukur që në mezin e viteve 1950. Pra në Greqi mbreti nuk ka asnjë vlerë. Mbretëria ka dalë jashtë ligjit me ligj. Tani, përse unë nuk duhet të them që të gjitha ligjet që kishte Zogu të kthehen në fuqi. Pra, kjo është logjika. Ne kërkojmë barazi në marrëveshjet tona. Në qoftë se ne hidhemi në ato që miratoi Zogu dhe Greqia, për shembull, unë jam shteti grek dhe i kërkoj palës shqiptare që të kthejnë mbrapa miratimet ose aprovimet e ligjeve që ka bërë Zogu, Shqipëria del me këpucë të kuqe, del shumë e humbur me që. Kështu që unë nuk e kuptoj këto gjëra, përse ndodhin vazhdimisht, jo me çamëri, jo pa çamëri. Këto janë gjëra të mbyllura historikisht. Mund të ketë një lloj dëmshpërblimi ekonomik, të cilin Greqia e ka afruar disa herë, domethënë ka 20 e ca vjet që Greqia ka afruar një ndikim ekonomik, por me sa duket edhe ata që mund të përfitonin ndonjë shpërblim ekonomik
po vdesin, moshat e tyre, mosha nuk i ndihmon, kalimi i kohës nuk i ndihmon, kështu që dhe ata që mund të merrnin ndonjë dëmshpërblim ekonomik, por dhe në fund të fundit asnjëri nuk do të dalë i fituar nga kjo lloj histerie, nacionalizmi të dalë boje dhe problematik. Ky është mendimi. Kjo do të kërkonte Petro një video tjetër, në vërtet, që të diskutonin për ta shujurin ligjin e luftës, që se kjo dëgohet kudo, sa herë që ti flet, po prit të qetësohemi, të diskutojmë për marrëdhëniet shqiptaro-greke, sepse në Greqi janë 800.000 shqiptarë që jetojnë aty, një pjesë janë bërë shtetas greke, kujtuan, edhe përpiqesh të thonë, po jo, pse Shqipëria mban akoma fuqi, ajo Greqia mban akoma në fuqi ligjin e luftës, dhe bëhet gjithmonë kjo pyetje, pse mban fuqi ligjin e luftës, por njerëzit nuk e dinë se çfarë është ky ligj lufte, as e kanë idenë fare. Shumica e kuptojnë sigurisht që Greqia ka të drejtë sulmoj Shqipërinë pa paralajmërim, kur të dojë, dhe e konceptojnë në këtë mënyrë, nuk e dinë, siç e thotë ligji, është një dekret, një sër ligjesh, janë bërë në ato momente për t'ju përgjigjur asaj situatës vështirë që ishte krijuar sepse Italia sulmoi në mënyrë të njëanshme, domethënë sulmoi Greqinë. Dhe Greqia tha jo, nuk pranoi pushtimin italian. Edhe është normale, u bë një dekret siç bëjnë gjithmonë, ligje në situata emergjence, janë ligjet të emergjencës, për shembull konfiskime, bllokime, bllokime tregtare, bllokime këtij, do janë një së masa që merret për të administruar situatën e jashtëzakonshme në atë moment, e kupton? Por njerëzit nuk e konceptojnë kështu vetë. Njerëzit e thonë ligji i luftës, kam parasysh luftë dhe jemi në luftë me Greqinë, kështu e mendojnë njerëzit. Sigur vërtet ata se heqin luftën sepse duhet na pushtojnë me ushtrinë. Kaq që kanë. Kjo koncepton shumica, ne do të duhet një video tjetër për të diskutuar, sepse mua më kujtohet këtu kur ka qenë lufta në Jugosllavi, në Jugosllavi, tamam nuk e di kur janë vendosur, jo për Kosovën, por më në kohën me Bosnjën, edhe u vendosën sanksione në Jugosllavi, pra ishin këto ligji i luftës, në një mënyrë me Jugosllavinë, ose edhe kur bombardoi NATO në Kosovë. Dhe një ndër pikat ishte konxhelimi i beni me felit mirave i pranave të serbëve kudo në Europë, por që për një mënyrë të një kohë pacaktuar, një kohë shkurtër. Tani vërtet këto ligjet kanë qenë atëherë, kur theti mbretëria ka rënë. Këto ligje nuk është se kanë vlerë aplikative sot. Domethënë, nëse ti ke vërtet një të drejtë që të takon në Greqi sot, si shqiptar, rrugët ligjore janë pa diskutim. Pa diskutim. Nëse ti merr një vizë Greqi, shkon dhe diskuton, dhe shkon dhe bën kërkesat e tua, nëse për bazë të ligjeve aktuale që janë, ty të takon ajo gjë, ti e merr, por ti s'mund ta marrësh opetën sepse nuk takon asgjë me ligj. Ky është problemi dhe ngrej nacionalizmi pastaj. Sepse nuk të takon me ligj. E kemi diskutuar gjithmonë, ti nuk mundet. Kjo është histori e gjatë, do të bëjmë një video tjetër për këtë. Sepse kjo pastaj ka shumë diskutim, e kupton? Do ta bëjmë, unë po e mbyll këtu. Një ndërhyrje të vogël. Nuk është ligj, nuk është miratuar në parlament. Është një dekret. Ka një ndryshim të madh. Dekreti mbretëror dhe ligjit. Janë dy gjëra. Po pra se këto thonë pse se rrezon parlamenti, ai ka qenë disegno di legge thotë italisht. Ka qenë një dekret ligj, DPCM, siç bëshin këto dekretet gjatë Covidit, gjatë pandemisë. DPCM thonë italisht, dekret president Konsilli i Ministrëve, aty ka qenë dekreti i mbretërisë për emergjencën. Por nuk është votuar nga parlamenti, që parlamenti të mbledhet tani ta zhvlerësoj, domethënë si do mbledhet parlamenti për një gjë që s'e ka aprovuar. Po. Po këtu abuzohet vetëm sepse këta kur japin informacionin, japin shumë të thatë, japin propagandën, nuk japin informacionin si informacione. Nuk ju intereson të japin informacionin, ju intereson të bëjnë propagandën. Po të ja shqiptari vrau greku vrau shqiptarin, mund të jetë një aksident, mund të jetë një grindje aty në diskotek për gjëra koti, pa e vrau ose ai kishte flamurin thonë dorë
Do thënë, ai se vrau për flamurin, ai vrau se nga smoj femën, pastaj nga smoj gocën, e kujton gjëra të tjera, ai thotë jo, thotë e bëri prej flamurit, thotë, prej kësaj. Do nuk t'jep informacione, t'jep propagandën, ushqimin gjithmonë për ta tharë trurin, për ta zvogëluar trurin që ti të mos arsyetosh dot, mos logjikosh dot. Do të përdoret ky nacionalizmi se është ideologjia më efikase vërtet për t'i mbytur njerëzit, për t'i vënë gjumë dhe për t'i vrarë pastaj, sepse mbasi i vën gjumë dhe i eliminon. Po fillim i trullosin, pastaj i thonë. Unë nuk e di, po kam alergji vërtet për sidomos kohët e fundit, me fjalë gjëja nacionaliste është e vetmja gjë që nuk e pranoj. Nuk vlesohet njeriu pse flet italisht, pse flet greqisht, pse flet shqip, ose çfarë zakone çfarë ka atë. Jo, njeriu do ta vlesojë mbi bazën e respektit reciprok të karakteristikave që ai ka në kuptimin e bashkëjetesës, e kujtun modelet që ai ka për familjen, për gjërat e mira që unë t'i kopjoj, mundësisht ta ndjek, jo ta luftoj. Po ta ndjek bëj gjërat e mira që ai bën ti bëj dhe unë, jo ti vjen kundër. Sepse është grek. Domethënë të marrësh shembull nga grekët. Jo ti je kundër, të marrësh shembull për gjërat e mira që ata bëjnë. Qartë. Mirë, po do të mbyllim, ëh? Ne mbyllim dhe diskutojmë temat që përmendëm, besoj se janë interesante. Një video tjetër, bravo, një video tjetër. Falenderoj gjithë njerëzit të Petra dhe falenderoj edhe ti atëherë. Mirupafshim. Mirupafshim gjithë.